Shkodra është vendi më i përsosur në marshimin kundër kancerit të gjirit, sepse është një vend me burnesha. Kështu shpreh nga qyteti i Shkodrës ambasadori amerikan në vendin ton Donald Lu në ditën e marshimit kundër kancerit të gjirit. Shkodra është vendi i përsosur për marshimin për kancerin e gjirit, për shkak se shkodranët janë nga më burneshat në planet. Është guximi për të përballur me trajtimin e vështirë të kësaj sëmundje. Është guximi për t'ia pranuar familjes dhe miqve të tu se ke mbi jetuar. Si dhe është guximi për t'u treguar vajzëve dhe grave të tjera mbi nevojën e bërjes regulisht të testimeve për të siguruar që ta diagnostikojnë këtë smundje që herët. Nga ana tjetër, kryebashkiake e Shkodrës Vultana Ademi dhe mesazhin e saj për këtë smundje, si dhe i bëri thirrje femrave që të ndërmarrin vizita të shpeshta dhe të rregullta mjekësore për të luftuar këtë smundje. Mesazhi im sot është një mesazh shpresë. Mesazh i cili ka burimin tek forca, vullneti, trimëria, dëshira për jetë e shumë grave dhe burrave që e kanë kundërshtuar këtë sëmundje dhe kanë poshtur të gjitha vështirësitë me të cilat jeta i ka përballë. Ti bërë thirrje të gjitha vajzave, të gjitha zonjave, nënave, motrave, mikeve që të ndërmarrin vizita të shpeshta, të rregullta mjekësore. Ky është viti i 8 radhazi që organizohet fushata për informimin dhe ndërgjithësimin e grave e të vajzave për parandalimin e kancerit të gjirit. Në qytetin e Shkodrës, në kuadër të kësaj fushate, u zhvillua ecja simbolike e bërë traditë tashmë nga sheshi 2 prilli në sheshin Luigj Gurakuqi e për të mbërritur në fund në sheshin Parabashkisë Shkodër, ku mbajtën edhe fjalimet e organizatorëve të këtij aktiviteti.